Bashkimi Evropian dhe Banka Evropiane së bashku me Agjencitë e Kombeve të Bashkuara në vend u përgjigjën në kërkesën e qeverisë për ndihmë në përballjen me dëmin e shkaktuar nga vërshimet katastrofike. Si shteksohet në kumtesën e përbashkët të delegacioneve, përveç përpjekjeve vijuese për ndihmë pas kësaj fatkeqësie, ekipi i përbashkët i personave ekspert për sanim nga katastrofat nga Bashkimi Evropian, Kombet e Bashkuara dhe Banka Botërore është sistemuar në terren për të punuar me kolegët nga vendi në identifikimin arsyeve për vërshimet dhe në vlerësimin e pasojave, nga to në bazë të popullatës dhe ekonomisë. Vlerësimi pritet të përfundojë deri në fund të shtatorit të vitit 2016. Analiza e ekipit do të bazohet në parimet e zhvillimit të qëndrueshëm. Kjo përfshin ripërtritje dhe përmirësim të infrastrukturës së dëmtuar, për shkak të përforcimit të rezistencës së tij dhe rritjes së rolit të tij në parandalimin e katastrofave të tilla të ngjashme në të ardhmen. Strategjia për ripërtritje do të identifikojë prioritetet urgjente dhe do të jap vlerësim të detajuar të shpenzimeve, duke siguruar kornizë për mbështetje donatore. Udhëheci për bashkëpunim pranë delegacionit të Bashkimit Evropian në Shkup, Martin Klok, deklaroi se vërshimet nga rreshtet e rrëmbyeshme në ngushtjen katastrofe e tretë nga lloji i tillë që i ka goditur vendin në 18 muajt e fundit dhe për të arsye, siç thot, me rëndësi është të shikohet më lart nga ndihma që jepet në gjendjet e jashtëzakonshme dhe sanimin e dëmeve të shikohet të rënjë arsyeve për katastrofat. Koordinuesi e përhershme e Kombeve të Bashkuara në vend, Luisa Winton, sqaroi se së bashku fokusohen në parandalimin e katastrofave. Kjo do të thotë që të përqendrohemi në mungesat në infrastrukturën për mbrojtje, siç janë kanalizimet dhe sistemet e ujit. Të ndryshohet sjellja e popullatës, të pengohet deponimi i mbeturinave në kanale dhe të ndërtohen objekte në pjesë ku ekziston rrezik i lartë nga vërshimet, si dhe furnizimi sistemeve për rregullim të hershëm, të cilët mund të alarmojnë shpejt për nga vërshimet nga shiu i rëmbishëm, tha Winton. Drejtori i Bankës Botërore Marco Mantovanel shpreu keqardhje për shkak të humbjes tragjike të jetës së personave, si dhe shqetësim për shkak të gjendjeve ekstreme të motit më të shpeshta, si në rajon, ashtu edhe në vend. Bashkimi Evropian dhe Agjencitë e Kombeve të Bashkuara janë aktiv në sigurimin e ndihmës. Agjencitë e Kombeve të Bashkuara kanë siguruar ndihmë financiare për kryqin e kuq dhe i kanë distribuar rezervat e nevojshme siç janë komplete për higjienë personale, mjete higjienike, dyshek dhe batanie nga rezervat personale, teksohet në kumtesën e përbashkët. Bashkimi Evropian menjëherë ka aktivizuar mekanizmin për mbrojtje civile në kërkesë të autoriteteve kombëtare, ndërsa vendet anëtare të Bashkimit Evropian shtohet në kumtes, shpejt kanë siguruar ndihmë financiare dhe materiale ndihmë përmes këtij sistemi. Komisioni Evropian ka donuar 150.000 euro si ndihmë të drejtë për drejtë, ndërsa kontributet nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian mbi 2 milion euro. Në vitin 2015, Bashkimi Evropian miratoi pako prej 10 milion eurosh për vendin për përballje me pasojat nga vërshimet dhe përmes drejtorisë së Bashkimit Evropian për mbrojtje civile dhe ndihmë humanitare ka siguruar 3 milion euro për program rajonal për gatishmëri më të madhe në rast të katastrofave.